E është të bëmë mua vetë magas. Gadi. Jepi. Kur do e thon. Hajde. Profesor, sfida me Malishevën në prag, si është skuadra në prag kësaj ndeshje, do të jetë i gjithë ekipi i plot, ka patur probleme në fakt këto ditë dhe deri më tani nuk dihet ende nëse organika do të jetë e plot. Çfarë mund të na thoni dhe si qëndron e vërteta? Po, dhe më thënë, lojtarët që janë pothuj gjithë në kontingjentin e duhur fizik, pa çka se disa në kanë ardhë edhe me vonesë, por gjithsesi ne janë mirë. Normalisht nuk jena në atë 100% e çdo njenit, por gjithmonë kjo fazë është pak problematike. Kështu që mendoj që këta lojtarë që kemi aktualisht janë mos mirë në gjendje për me përballu ndeshjen me Malishevën. Sa ka shërbyer testet mjekësore, profesor, për të kolauduar skuadrën? Po, atje kemi pas vetëm 13 lojtarë nga pjesa e vjetshme që kanë qenë lojtarët e ekipit, që nga ndeshja e parë deri te e fundit kanë kallëzuar rritje. Thash prapë si jena aty ku duhet, por edhe pjesa e të rive janë mundu, kanë dhënë maksimumin, sepse si që dini kemi marrë shumë nga ekipi të rive këtë radhë në fazë përgatitore dhe nga ekipi B. Normal na kanë shërby, me gjitha të, thash jemi në proces kolaudimit, edhe duhet bëjmë gjithçka për ndeshjen nesër. Disa ndryshime, profesor, në ekip, ju ndihmojnë apo është problem për skuadrën? Jo. Që është kohë e shpejtë. Është kohë e shpejtë, normal dojnë kohën e vetë mu kolaudu me ekipin, sepse ndrysh kanë lujtë në për ekipet e tjera, gjenë një modul ndrysh këtu tek ne, po me gjitha të, me kalimin e kohës do të bëhen një me ekipin, pa çka se për momentin nuk janë të shkrim njësoj me skuadrën. Profesor, do Profesor, të ka jetë ndonjë lajm të ri në lidhje me pezullimin e merkatos, sepse u tha se klubi Vllaznia dhe Durrësit po interesohen? Jo, nuk e di, unë kur kam shku në fazë përgatitore kam qenë krejt i qetë, sepse që me datë 18 të muajit tjetër është bë pagesa. Nuk e di për çfarë arsye, si tek qysh janë punë, sepse nuk është fushë eme dhe nuk di me komentu, por di që është hap edhe di që mendoj që gjithçka do jetë në rregull. Si ka mundësi vetëm një futbollist është lejuar si Herak Marku dhe të tjerët jo? Nuk e di, Gaci, nuk e di, më thonë drejtën, nuk jam marrë hiç me këtë punë. Normalisht i kam mendu të gjitha skenarët e mundshme me dhe pa ekip të plot. E që më del mu për detyrë është që të shoh fushën e lojës, ata lojtarë që do kem do të jenë të gatshëm, do të napim maksimumin, këtë di me garantuar për pjesën tjetër, nuk e kam idenë se si. Për që të qartë, pra, profesor, do të jenë 15 lojtarë, 13 lojtarë, siç është diskutuar, apo Jo, unë shpresoj Pra, sa lojtarë do të ketë Vllaznia nesër? Unë shpresoj që do të jenë gjithë gatshëm, sepse merkatoja me sa kam marrë vesh është orën e fundit është blloku. Thash, pagesat janë bërë një muaj përpara, nuk e di se si, megjithatë thash, do të jemi gatshëm për të dy skenarët. Profesor, shumë zhurmë rreth Sherif Kallakut. Si është e vërteta? Në jo, unë kam që me datë 8 që kam fillu stërvitjen, edhe nesër është ndeshja, pothuajse një muaj përpara. Vllaznia e ka mirë prit, e ka dasht, edhe i ka dhënë maksimumin e vet, vjen një moment që e me zori nuk mundesh me mojt kërkën. Profesor, Malisheva kundërshtari që keni dëshiruar apo ndoshta nuk keni pasur në preferencat tuaja? Jo, me thënë drejtën, nuk e kisha dëshirë, nuk kisha dëshirë të përballesha me ekip shqiptar. Megjithatë kjo është fati i shortit, këta janë kapriqet e tij. Do kisha, do më thënë ishte ekipi më i mirë i mundshëm të gjithë ata ekipet që mundeshin me na ra. Megjithatë thash, ndeshje që do të jetë e fortë, do të jetë e luftume, edhe do ta kërkojmë me ngulm kualifikimin. Në pankinën kundërshtare vjen një trajner që ka drejtuar Vllazninë si Tomas Brdaric, një faktor pozitiv për skuadrën kundërshtare? Thomas e njeh mirë ambientin, e njeh mirë shumicën e lojtarëve tonë. Ndoshta është favor, edhe është favor për te, po gjithsesi ka edhe lojtarë të ri që kemi marrë, por edhe pse i njeh, Është tash një favor, por megjithatë ne do të bëjmë do të bëjmë të pamundurën tonë që ta kthejmë rezultatin. Si e vlerësoni Malishevën? E ka bërë shumë lëvizje lojtarësh, e, e kam pa në opinionin publik nëpër gazeta që është trumbetu me të madhe që i ka ikë shumë lojtarë, por faktikisht ekipin e ka më të mirë se sa ka pas me lojtarë që ka pas. Ka bërë shumë blerje, ka bërë shumë prurje gjatë kësaj merkato dhe janë më të fortë se kanë qenë vjet. Lajmi më i fundit është sepse nga Malisheva do të udhëtojnë autobus pa limit falas drejt Shkodrës, se tifozeria vendase do ta mbështesë në Loro Boriçi Malishevës. Po janë mirë pritur, janë mirë pritur. Ne kemi prit gjithkënd në Shkodër, aq më tepër ato tifoza shqiptar, sepse ato janë njësoj si na, kështu që ato janë vend tyne, kështu pse mos mi prit dhe mi respektu në maksimum. Sa e rëndësishme është për ju, profesor, përkrahja e tifozerisë nesër në stadiumin ndaj Malishevës? E rëndësishme, e rëndësishme është në maksimum, djemtë kanë nevojë për ta. E, normalisht, me thënë drejtën, edhe unë personalisht nuk jam akoma, jam akoma i zhgënjym për titullit kampion që ne humbme. Normalisht janë të mërzitun bashkë me tifozat, jena akoma në procesin e mërzisë, akoma s'na ka dalë e keqe, po gjithsesi prania aty në stadium gjithmonë vlen, sepse tifozat janë ata që e përkrahin, i japin zemrën ekipit, ata që në ditë mira dhe në ditë këqija duhet me kenë afër vëllazër. Do të kërkoni që ta siguroni ndeshjen që në këtë sfidë të parë, profesor, duke qenë se ndeshja kthimit është në Kosovë dhe gjithmonë Se në këto janë ndeshje shumë të ekuilibrume, e çdo rezultat që mund të arrihet nesër do ketë edhe ndeshjen e dytë më rënd. Nuk mendoj në asnjë mënyrë që mund të zgjidhet tek ndeshja e parë, janë të dyja ndeshje, duhet jenë të kujdesshëm, sepse janë dy takime ku më ne vjen eliminimi, pra është një ndeshje që s'mundesh me lujt gjithçka për gjithçka, duhet të jesh i kujdesshëm, duhet mendosh edhe për ndeshjen tjetër. Profesor, edhe sa afrime i duhen Vllaznisë për ta parë ekipin e kompletuar? Në gjë, jena shpejt, normalisht që duhen afrime. Qershori është periudha më e keqe e mundshme për me marrë lojtarë, disa janë me pushime, disa presin, kanë luksin për me pritë me zgjedh, sidomos lojtarët e mirë. Kemi bërë përpjekje maksimale me marrë lojtarë. Jemi në tratativa edhe me lojtarë të tjerë, që shumë shpejt do jenë pjesë e Vllaznisë, po thash kjo është periudha më e keqe. Jemi mundu me bë maksimumin për me mrritë kjo ndeshje që kemi nesër. E, besoj që do ta bëjmë ekipin më të mirë se vitin që shkoi. Në këto situata që gjendet Vllaznia, mendoni se kalimi i turit është shumë i rëndësishëm dhe jetik për Vllazninë? Jetik jo, i rëndësishëm po, sepse janë Kam fjalë në aspektin moral më tepër. Aspektin moral është e nevojshme, edhe në aspektin financiar, të dyja janë bashkë, por janë më tepër janë tek ana ekonomike, sepse të kualifikohesh janë disa të ardhuna më tepër që mundesh me i përdor për me ble lojtar. Normalisht që ne nuk mundem me pretendu tek që mundem me fitu një kupë tillë, sa më larg të shkojmë, aq më mirë do të jetë. Por t'ja bëjmë ismetin, qysh nesër, edhe në ishën dytë më ne të presim. Ndërsa e fundit në port, Jugaj apo Kopi? Jo, Jugaj, Pols është pothuajse i larguar për ekipit. Nuk ka një gjumë me dalë stërvitje, ka një kërkesë nga ana e Sherif Tiraspolit, më vjen keq sepse kishim investu te ai djalë. Megjithatë thosh edhe më përpara, me zori s'mundem me majt kërkën, kështu që Për ta sqaruar, po them, Kallaku dhe Pols janë shitur apo janë larguar, sepse klubi në fillim i trumbetoi domethënë si rinovimet, kontratat. Po jo, ajo është e vërtetë, ata kishin kontratën 1+1, u rinovuan. Pra janë shitur. Janë të shtim mua, janë pothuajse të shitur. Profesor Ardit Krymi ju ka faturuar largimin e tij nga Vllaznia, po themi 100% të ju personalisht. Ndoshta dëshira e tij, pak nga atë që është shprehur mund të kishte qenë për të vazhduar. Nuk e di, për mua është kapitull krejt i mbyllur. Unë kam një vit përpara, kam një vit përpara që jam duke pa me prioritet, me marrë lojtarë tjerë, atë lojtarë që kanë ikë nga Vllaznia, s'kam qejf diskutoj më për ta. Faleminderit, sukses, profesor. Sukses.